Përshëndetje edhe mirë se u rikthit me një video të re. Unë jam Donar Krasniqi edhe sot kena me bu një video shumë interesante. Sot kena me full rreth emisionit It's My Love. Keni po për titullit. Pro, sot kena me full për senet që na pëlqejnë, pse shikojna, pse është emision i mirë për mendim temin, çka nuk na pëlqen, edhe çka kështu më sugjeru që është bu ma mirë, edhe për kandidat se cilin që është. Dhe më thonë, shikojmë vetë. Emocione s'ka, duhet me unë ta. Tesha të re i komplet. Por e da vesh. Do me thonë fillojna videos. Pse shikohet shumë? Do me thonë, pej fillimet, nashta e keni po, pej fillimet që It's My Love-in, unë e pej që ka doll e kom këshyre. Shumë vete e ka njës me këshyre emisionin me fillim. Me fillim kam boj gore shumica. Dëso pej tyne vje me dhëne, njoni pej tyne, që kom boj gore në fillim, It's My Love e sana. Po me të vërtet që tash, me nëzës e pras me doll edhe me këshyre. Pse? Do me thonë, gjithë shka është role. Kur të këshish ketë fullin qatë ju vjen. Qëtë i vjen qëtë dhe shka me thonë, e thuj me njerë. Në ko, veç pak, e ledzaj, qëta është më kujtu që më kanë thonë me thonë. Do me thonë emisionet tjera që tu i kanë. Amo, It's My Love, soja ku më brejtone, nuk ka po të kësë sene, keti ka po drejt për drejt që orë. Orë dhe shka me thonë, e ka thonë. Konë keq, e ka thonë, o konë mirë, e ka thonë. Sidomos Dordi, që ketë thujnë këtë sen, edhe në thëmë që Dordi është, muj me thonë, mas Eldoradës roli kryesor në emision. Do me thonë, pa Dordin edhe Eldoradën nuk këshyret. Edhe pa tjertë, normal, jam o pa që ta dyhe që nuk e kësha këshyre. Mës të shkonë. Qka menoj që mundët me bu emisionin shumë ma mirë, shumë ma nice, me shku gjithë shka në regull. Menagjimi do të më konë me mirë, do me thonë Valuni do të me menagju ma mirë statën, sepse e unë po, një gabim, s'tja njësën shumë e full që s'mujnë hiç kërkush as Valuni, s'më dhe binol, veç përshëllën marketing. Se një mirë, Allah dhe kufë që aton. Amo, puna që emisioni do të me një pak njonit të full. Hi njerës. Bye. No. A do me dojnë një dhe? Hi njerës. Me dina ju përshëndet, kjo më trajime. Smoj me nejt shumë vlog se du na me tollë t'i kënë. Kry, tëng. Tëng. Kur kujtë këtë vjen? Hey! Po të mbarë mo trajime. Jo! Rrugë të mbarë. Një bisedë e shkurtër mes vllot dhe motrës. Hajde ma shpejt jashtë. Rrugë të mbarë. Tëng njerës. Tëng. Kush ka motër botën ka. Tën të rërën tën. Trathare je. Bitch! I'm a monster. Do me thonë, menagjimi do të më konë ma nivel. E shikojsha. Kër e këshu shone për vete, ma shumë dhe që amini të debatu qikat me djemët. Qikat, se e ke boti qikat, zët janë ma shumë dhe që amini qikat të debatu me djemë, të debatu me qika, so përziva. Djemë të debatu me qika ma shumë, e ju djemë me djemë. Aty, jenë të e bu një sen keqë, se djemë për mënun me ronë sy qika ma shumë, tu përlo me njoni tjetërin. Në fakt, qikat jenë të dosht me atu mu përlo që atu, janë ismi pëlqyna e njoni. Te na djemët, gjithë mojnë e kena po që na shqiptorët e kim këtë sen. Shtyme me dikëm më dëhë më të furt pak. Amo, do me thonë, qikat jenë të lypë pak dashnimi ju shprej, ju pak për shumë. Do me thonë jenë të lypë dashnimi ju shprej, e ju një juve të përlo me një tjetërin. Se unë përmendim temin, qa konë si ato qikat, e kësha lëshu emisionin, e kësha dojnë, kësha thonë, ma që po përlo një jo, unë e po dalë që përpallit e pas. Lebi, qakorri, demarkacioni, top, më ka rritë kreministës, e lëshut bajra. Do me thonë qikat, do të gjithësysh me jep qikat ma shumë vëmendje. Edhe, kur thot Valuni, stop, do të gjithësysh aty më nëllë gjithë shka. Qëtësia më konë maksimum.
Hiç asë të njoni muni. Së të thot Valuni, stop. Se të marrë fjollin, aj në zonë së muni. Veç kujt jep fjollin. Këtë të nësë si pjep njoni fjollin, na e kemë që të farë gjak në zetë. Si ja vub, me erë, vup, morëm hez. Do me thonë, nëse bujnë qëtu që i thëmë ne, ish dojt emisioni shumë mirë, shumë i kuptushëm, alëse shumë i kuptushëm me stash, veç i shkonë dyshysh një farë knatësie ma shumë. Unë edhe pse mendë se pras me dojnë emisioni që tash, e li më edhe kur ndrejtë se që aty, që mu një cili po full. Film. Po film be ish dojnë, film. Edhe qka me nëjë që ish dojnë ma mirë, me hek lullzim jashore të shqeho. Zdi, si person nuk më pëlqana njëri, edhe e ku mbrejt që shumë munut mi ullë se cilin pej pjestorve në It's My Love. Se cilin ka... Plus... Upa. Se cilin në emisjen që aty munut a i mi ullë. Ti ase, ti e këse unë jëmë bob. Ti nuk je bob, kërkush heq. Do me thonë, ti si kërkush, sepse ti të shekon i mire, i shekon në Shqipni, që aty ku ja ke nisë. Po së të ka jetës atje, i orë, ne, e ashtë. Nuk më bëqen heqa njëre, po kalëzit drejt, edhe pse Eldoradën, pa ku më bëj hajgore me te, bëj hajgore, a mu prap, a ju kalëzue. Ma mirë është duk, për mendim temin me hek lullzimin. Për mendim temin me hek lullzimin, ishtë dollë film. Sepse, aj nuk e len as të njoni me full. Ajo të do shtë kitë më menjë profeti me morë. Aj nuk ko qef as aton me lo me full, as këton me lo me full. Ko qef veç vet aj me full. E kom po dordit janë nojt fjollin. Ati na mundut janë nojt fjollin, ati për masu janë nalt ke fjollin e keve. Kevi apo e këti qysh bëhet ti shuj, ti nuk den. Pse po full me bur, ati hale nuk ka doll, na i kush mja bu bajat. Edhe pse Eldorado shumë e sigur t'jem që mundet mja bu bajat shumë shpejt, po peshoj si t'i qysh jenë të dosht me lon, tani mja bu bajat kejt tënat. Qka nuk më pëlqen, do me thonë edhe si ma herët e cega që fullin se cili paren, edhe nuk depatujnë fort me qika, nuk i shprejnë dashni. Eldorado, cause I need for kësi pick-up lines, ja gjumë që tutu. Kështë një dy, si këse ne, e jo po se për vitëri, para se mja njës vitëri, ti gjumë ka vak dra kjede kështë me nëzesh, për tja njës, e kol ketë aty, ketë qaj ki mera ketë me bumbica me ketë i kopi gjumë. Do me thonë, une vetë personalisht, në të nartë për asë një që mendoj që djemët i shkon shumë a mirë nësë ja këshim shprej ma shumë qika v dashni. Edhe pse nështë të dashni së në kanë, së për din njëri, vish pëlqem, lëkhëm, për e më të këke, kës, si sene. Do me thonë për mendim temin ma mirë është dollë, tash, a jam gabi ma ju nuk e di. Edhe një challenge e kësha propozu të It's My Love, nëse këshyre na i kush për It's My Love qëtë video, atëre jo kësha propozu një challenge. Mull, këm krysh të gjithë, rrath, edhe me morë një shishe, mo për mendim temin ma mirë është dollë, nëse kish pot ma shumë qika, do me thonë më komë parazit gjinia, edhe mull, se cilin e rrath me bu, do me ju se cilin e rrath, po me bu një rrath malë. Me kop një shishe, me sil, që ati që ti bjen, kam ja shprej dashnin që asoj që është që aty, do me thonë që i pëlqen. S'ko dhe po mjenë morë e këm ato këton. Për mendim temin që ke ishë kollë kejtë atmosfera, ishë dollë shumë mirë e tëna. Do me thonë, nëse valet një të këshu që të video, atëherë gjithë që ishë bëjë qëtonë, kime po që ka me dollë në ekstreme mirë. Se është video që nashta, është challenge që ishte nashta pak me full djemë. Se s'kan qore, qaj që nuk e tregon, lirë është mundet to leave the scene. Dhe është qudil për Do me thonë e len skenën edhe ditën e mirë. Do me thonë edhe për fund ju kësha thonë It's My Love, Valunit personalisht emisioni është shumë mirë e tënat. Po, gjithë qysh do të se cili me pot mikrofonat e vetë. Tjetër, do të mu konë skena shumë ndryshume, mu po kandidatit. Nashtë se kom thonë mirë që pjesë për di sigurët. Do me thonë mu po personin e mision mirë. Mja po ftyrën, ju mja po ftyrën e zesë, nuk po dojna
me po zi. Do me thonë po dujna me po mirë personin që nesër mas nesër me po në shesh anaj ka, me njuft. Do me thonë drita gjësysh, ndryshime do të më konë maksimum. Mikrofona me po të se cili kandidat, edhe me full ma kjort, kur të full valjoni më shukot kej. Do me thonë veç ky muni ju tjertë me ja bagja. Do me thonë veç valjoni muni. Kjo ishte e gjitha për këtë video. Nësë ju ka pëlqyer mos harroni me bu like, subscribe edhe share. Prekni zilen në kur të prekni subscribe, ta qëtë subscribe. E prekni në zile që aty edhe lëshani turn on all notification. Do me thonë sërë të postoj video, ju vjen gjithmonë notification që më ka dollë një video e rej. Do me thonë, bëma një follow edhe në Instagram, Donard Krasniqi me 2 këja, edhe bëma një follow në TikTok, Donard Krasniqi më duket, të kam Donard Krasniqi 7 shpetit. Që kjo ke video, shimi video në rollës. Peace out.